Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ata ishin një çift në qendër të vëmendjes së showbizit, por divorci I tyre bëri shumë buj. Po flasim për Gjensina Mirdezajn dhe Bes Kallakun. Pas ndarjes duke sikur secili ka vazhduar karrierën në full time. Ditën e sotme, djali Gjensina Mirdezajn dhe Bes Kallakut mbush plot 8 muaj. Në këtë ditë rëndësishme për ta, aktori Bes Kallaku ka ndarë si rralherë foto me të birin. Amen, 8 muajsh. Shkroi aktori krah fotos me të birin në pishin. Kujtojmë se Besi dhe Gjensina I dhanë fund martesës së tyre dhe ky divorc ka qenë një ndër më të përfolur ndonjëherë në historinë e personazheve VIP në Shqipëri. Asnjëri prej tyre nuk ka dhënë arsye se pse u mor ky vendim, por vetëm Besi ka pranuar ndarjen publikisht.